vajza e madhe, djali i dytë ka shumë qef, ky vogli nuk ka bash qef. Thot ma mirë jashtë e tjera, se në Kosovë po thot gjithë. Po, se po thot në Kosovë gjithë jetë njëjtë e vet. Ky vogli thot ti shkon në Kosovë e harxhet parë një pushim se bën të mirë. Bile shkon tjetër ka e bën pushimin më të mirë. Po, kon ka net një javë shku tjetër ka. Pa i kësaj të voglës. Konatës voglës. Po. Ka i ka po edhe bjerit ka pak. Shtet me vizitu Kosovën për 1 minutë, çka u kishe thënë ashtu? Marë ca ma shpesh në Kosovë, se shumë mirë është. E mes me harru Kosovën, me jetu edhe këto, me këqyr edhe këto. A që mërgjimtar që janë pak po dojnë me harru ashtu nuk Po, kanë qef marë? po. Këta të rritë, po. Dritë po. Po, E ju jetoni në po, jashtë vendit? po. Në cilin vend? Minhen.